znam sa što ti vi. O, safta, češka, što? O, andirasir, andirasir, se te thash? Që ndaj, mos e merë me, joj një më djeta e vërteta, më the. Budala, o thamë tani na kalëm pa paguar dritat. A mëne mëme, përkujet disha unë mi mëme, unë e që gjithmonë me parime tuja. Sa më shumë rritësh, aq më shumë dzë. Për që t'i bëjsh... Që t'i bëjsh e meri është dres, fare, që t'i bëjsh? Po, budala, kur s'ka s'ju në balë, Arxon të gjitha lekët, nuk e dim për që ja arxon. Dhe gjokë këtu, se që abëm me lekët e veta të bëjqa të dojt i dalin sytë. Preku lekët e shtëpis, unë i agur mazin. Mjemi, mjemi, nuk i ka prek lekët, nuk i ka prek aty janë. Sa janë aty? 12 mil lek janë, se... Sa? 12 pra se hiku në Paris, ta ju kula i... Elefenit. Elefenit. Kula e Lifelit, e Lifelit. E, kalli shimen, ku do të vese para kulës e mbra pa kulës, një soj është ajo. O, baba, më femë, më mizerje, nuk më kanë zënë sytë. Ja kështu është, shko në hu, më hu. A, me se përgjës vete, ka me se bërë me rakat punë, se si të hypë shu e më hu, ke për të ngecë me hu. Jo, të bëftë, mama, ja. Jo, Gjani më masë, jo, nuk është në ato ajo që të bredi në shumë hunjë dhe t'i ngullet një. Ajo në shdo hunjë, ngullet. Të bëftë, mama, ja. Të më ishe futur në Big Brother. Të kjo, mama, përse ke më në bodile të vogël atë ti? Që do ngrosh më për para me atë? Sa me ma dhe bodilja e vendosë këtu me skëmve të vjen në ngrotit deri këtu me gripe. E ti me me... A, të bëftë, mama, ja. Të mi ishe futur atë të ek Big Bardhi. Të mi... Shë di këtë do një të Big Bardhi. E mëme, për që e të fënë mi mëme? Me më futa të dhëtë me qëmë vip, apo të piba me mu që atë tutje. Qaj ke këtë blalo që ti? Se nuk je vip ti? Nuk je ti djali i alo fiqo? Ta dishtu bëftë mamaja se emisioni im është emisioni më i ndjekur pas Big Bardhit. Lëmbra pa Berishën edhe Ramën e këta. Apo më ke gënyë? Mos më ke gënyë? Mi mame, jësë të kem gënyë. Për zotin, bilisi, di që më dodhi? Këm qove që partë i marketi pështë? Që më dodhi? Shkën vatë i pështë, dy gra për bëshin mua bit njona me tjetërën. E po i thashtë kjo, mësë kishtë e qenë fiqja këtë vit, nuk i kisha hongër vitin e ri. Për zotin, po, u bëna krenar, mami, disi mu bëm ishi kokër, për zotin. Pa, sa kam shpëtua, ashtu unë. E, prit, kurse kjo tjetra kishte problem, se nuk bët e fmi. Ma o që i truni nisha të i thonë aty, fërkoj me aloe vera, me aloe vera. Bu, da, da. Po, thash të vitë të takoj ty me mizit së fonda. Mos i futun të atje kësë të takon, se kaput budala lëqe në një përëqkë dhe lëmnam. Qësh kjo, fërkoj me aloe vera për të ngellu shtatë zanë. Po, tishtë ashtu, e fërkoj me aloe vera, merin ti edhe bëje shtatë zanë. E, mëmi. Po, e kam fajnë merin, nuk e kam fajnë unë. Kurse kja jo e kishtë e burri. E, di kom gjo unë që ke thënë ti, fërkoj me aloe vera, si... Apo, këtë budala dhe kjelita. Apo, ka liqime si fërti. Ti se futur atë të ka i Big Bardhi, atë të kishe gjetu në një, e dë gjove atë mama në asaj njërës atje që... Që është në Italia ajo? Be? I tha, si nuk gjete një djallë këtu brënda të ishe ti, do shpëton të dhe ajo, po dhe ti të bëfë mamaja. E, mëme, për të kisha qenë unë atë mëjna, me ke kishe dasht të lidhe mund me nga këto femrat në Big Bardhin? Në ato femrat? Ha, kështë për në qenë? Qiko, dhe gjo maman ti. Ha, kështë për në qenë? Tani, vetëm e atë Big Maman mos të lidheshe, me këtë doje të lidheshe. Mi Big Maman? Mi mame mu Big Maman, më përqen shumë, më përqen shumë se i ka zonin e tash si zonin jote ka, për zotin. Po, ka son zonin ti me zonin e Big Mamasti, budala. Mame, për mimi me i se pëse ti di me këndua si është punë. Ti me këndua unë? Këndi, ti me këndua mi? Ah, se ke njërë nga ju tatë o farmak djallë, budala. Po jo tëmë kam bajtur asamblin e një majt, ku bej parada. Me qaj ke majt? Me këng. A, me këng. Si këndon të më më kujtoj, si tani atere ishte një këng e bukur shumë që kam kënduar unë. Ashtë? I duham këngë tona të bukura të forta, i duham këngë tona me ritëm luftarak,
kur të lodhur jemi, të nashtojnë në forësat, këngëto, na këngëto, na! Kënga bukur shumë. Më, më, më. I mbysja me zëtë të gjithë. Më, që këngë. Me thashtë ta i shefi ansamblit, bravo, fiqo, bravo! Ki këngë shumë bukur për zëtën, kam tekst, kam poezi, ka këngë, ka shumë këngë seksi për zëtën. Po, pse pa, të këngë tjetër që ka kënduar ajo këngëtare që më pështjete mua, A ne, ne ta, ve ta, vona, shumë, munda drita tona, doli, pa, pa, mali, këti, jape, drita fshra, mjaftë se unë zemë shumë, më mëme, unë zemë, ka drita shumë, thate, hëna, shtë pa, jo, unë, A, ky zëri mamas, po, rash në dashurisht petë me të tate dhe gëlla me barë me të parë. Këtë bëni me me, më me. Ma! Me njërdi zemër! Erda, erda, po pse rësirë, tu pse rini në rësirë, jo? Shiko, ti zemër pa dashi kisha haru me pagujt dritat, për zotin. Oj, djo! Jo, pa dashi, jo, si ka paguar dritat! Bile gojën ti noj, që jemë shtjela aty me vatanije si kulaqti. Osme, të rego, ma mbile gojën se porim, si kukudh jemi mbledhur këtu, u karkadosën. Moj! Të vi turtë të vi, keme leket e shtëpis, e zhabranis është nga bret në përbohë. Bile me gojën, bile, bile sa erda në shpifi love, lak, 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 kësu love. Mi... Ke veshur fustanin tim ti, mos më mbulashtu me vatanije, hape, hape. Fustanin tëm dhe... Fustanin tim ke veshur ti me? Të tëm gjithë. Ua, skandalozja! Hape, hape, i qikë, mos e kështuar këtu anës, s'ka më të kesh belin tim ti. E, dhe gjo këtu, mos më prodhiko mua me budalazike. Dhe gjo dhe... Emiri, emiri. Kur i ke për herën e dhjetë e le fustani këtu, po ta doje merje. E ka poguar, ta ka bërë sureli për ditë lindje, mba e mund si tani. Do ta vesh për vetën time. Emiri, emiri, emiri. E veshin se të bëshim emisionin, për s'kishim drita, që të bëshim? Ore, mos e bëni për të kursyër ju, se nuk ka mundësi më bërë... Ore, siguresën e ke parti njerë? Siguresën, një, për mimi zemër ti i ke paguin dritat? Po i kam paguar, më edhe dritat edhe ujë, no debil. Shiko, more, siguresën, më shiko siguresën. Një, atë në shiko një. Mos e shiko këtë ti ka paguar dhe bënë kështu, që të bësë siklut. Mos të mbishtë në pagë, mos e ti. E, dhe ua, si ka mundë që i kajsh të trashmë, ure. Ame, për përskele... Ua, sa të trashmë. Përskele, sigurese, mi omeri, për zoti një papame, për shpirt babi t'i e shumë e papame, për zoti. Po sigurisht, mori që jam e papame. Surren, ajde këtu. E, mami. Mos më të rëgohë mua, shpirti babi të shpirti mami, po qëroj e bë u burë. Të nësi. Të shisi të mimbi. Mos të shokë, dhe gjë këtu. Do vetë në dhe mamu se kam pak punë. Mbahaj, jepi duartë, të gjithë, selam mamë, bredhe nga talë bytën dhe nga të bëjnë bota me gjithë, këmë bëfë mamaj, si ka fërma plotë, do të fusku në Big Brother. Meri, ajde zemër, ajde ullu, ajde ullu, si sigurisht të ullu, zemër, ajde. Që i ku kjo fyrë peshka qëtë një. Përfisnin me mami, përfisnin për Big Brother, ka fiksimi lirin për zëtin e ka fiksimi. Oa, më gjitha ka mua, mamaja, në një fikë që në kemi të përbashkë, sa. Ore ti, qa ka kjo fityr lopa që në rikë shumë në gjithë të rinjë? Se diti se mo me ashturi me nevra e ka qef me bon pak komandër në përshpi, jo për ku shkon meri, jo për pëse së të merë ty, për pëse me zemër nuk e di nëse ke pun ti nuk e merë dojtë me vete, për që ti bërë? Qërës mo me... Ajo komandën ta bëj ku gjeni, jo me mua zemër se ti ndajmi qik gjëra. Me të lutem zemër. Ajo ka përdojnë që për të ngrëna, të të bëja. Një minut të lutem, mos më bërë me nevra se bërë shumë Digjate shi, të regon pak të lutim, si që kërë timi së të mbë. Po, isha në Dubai, o idiot. Ke qenë Dubai? Ke qenë Dubai pa më thonë mu? Si kur ta disha për zotin i fesh, mami, do këtë dikja shtetis e s'ka mund t'i për zotin. E, për bukur t'u baja, qyteti madhe, nështë të qefi koma të gamilje, t'i bëjnë të të rritë. Edhe unë i kisha shumë qef, ato se më kujtonin fiqën. Eshtu e? Si fiqëta. Dani të kam pëtur tre herë, ka bërë në një gjë për të ngrën për shka qëni? Jo, mi zef.
E me dizem-me que o campão português se quis ter 30, nem me arrevifte, me bilha, se é. É, me grove me xixa na 8. Meia te engrove, se aqui, me mami, nem mais. Oh, oh, moça precota, moça precota. A xixa aí, me. Vira a xixa, se dão grove. Mera, mãe, mera, mera. Que albecil. Mera. Mas pse për tet, mi pse për tet. Lo. Pse për tet, se mai. Gira në dhjam që ke ngrohesh, mai. Po që edhe ti, më jeni këfire në stres. E kuptoni se jam shumë i frustruar? Apo se kuptoni? Më litë të flasë! Më litë të flasë! Më litë të flasë! Po falë! Më të kështu të falë, më falë! Po që kini mi se përbëja si Donati ke Big Bandler, se për të fi atmosferën, në kam të shetë!